Të Gjestit, e pranoj që e kam bërë një shembull të keq. Një pakujdesi në atë lloj situate ishte imja. E pranoj mo? E pranoj o vlla. Po se ke pranu më Joz. Ore, unë e kam pranu dhe kam shku edhe me i kërku Unë se falje di në qoftë qa se ke e kam thonë marrë jashtë. personale. Prit pak, prit Se pak. di qa ke thonë jashtë, unë e di qa ke thonë mrena. Kur nuk e din mos fol. Jo më jo, Edhe po mos i jashtë. bë gjëra, se Jo mos më jo, po unë e ja di qa gjëra thu të mrena, o Jozi. Shiko, është dialog, është dialog ky, është se po dialog, fole patjetër vetëm që ti po, këtu, patjetër që tu s'ke për të kuptu kurti me mu. Prit tani. Ti, në këtë lloj rasti, e ti je katilja e katileve të katiles. Shive si bësh ti. Prit një minutë, veç një Shive, minutë. Ti në shive si e pjesë kthe. patriotik, Pa. në pjesë të patriotizmit ti nuk bën me bë atë lloj reagimi. Pse? Ti u qove më the ke shah shqiptarët e Kosovës. Mhm. Para shah jetën time, gjakun tim, çdo gjë time, se shah shqiptarët e Kosovës. O, jo, unë isha- Sepse unë kam jetën e lidhur me ta. Prit një minutë. Pa, të flas unë, o vlla. Prit tani veç ta them, Okej, veç ta them se si më ke bë me u ndje. Qëllimisht. Që s'm kape jo veç ti gabimisht. mua. Jo, s'ka Që nevojë. s'm kape Jo, veç jo, ti jo, mua. jo, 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 jo. Që s'm kape veç, po jam Nuk e- mësu vetëm me i kthy zemra, përgjigjet. Zemra, zemra, Jo, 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 zi. Nuk Jo, bën zi. Rozi, prit një minutë. Jo, Prit një zi. minutë. Rozi, Rozi. Prit, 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 prit. Prit pra Jo, pak. zi, ti ke bërë shumë Ti gabime këtu, me mua. edhe në banjo nuk je Ke bërë vetëm. shumë gabime Këtu me edhe mua. edhe në banjo nuk je vetëm. E di unë Në ku rregull? jam këtu. Prit pra, Unë prit, e di prit. më mirë se ty ku Nuk jam. është kjo e Se unë kam kapmja. ca vite, Prit. Nuk është jam kjo e çik plakun, kapmja. siç më ke thënë ti. Prit, prit. Jam çik plakun. Me dalë Di jashtë shumë për me mirë. Jam Tani, çik plakun. tani, Jam Të çik sqarimin, të sqarimin që thu bëjet vet tek e tek. Këtu, këtu, mos Te e ti. njëjta audiencë Pa, që e me lëmë është. audiencën. Prit një minutë. Po Se s'e janë lëmë 10 vetë më shumë. Që unë po të Se respektoj, janë po dëgjoj, Se ja. janë 10 vetë më shumë. Po do flas unë. Unë nuk e kam problem këtë gjë. No, no. Por ti, As unë se kam prit një problem. minutë, Po ti merr kot por ku ka njerëz. Jo, as pak, Po por merr Zotin e kot, madh e more, ke shumë Jozi. gabim. Pasha Po merr Zotin e kot madh. se s'di ç'a nxjerr nga Unë jam- goja. Unë jam më ndryshe kur jam vetëm. Si e